sene. Si në konak të Jahja Hasane, shoqëria kulturore. Faleminderit. E vetmja në Gostin. Unë më nxiprita me ardhmë se pak jam i mishëruar edhe me këto ansamblet se vet kam qenë pjesë e saj në Drenas. Kështu që më nxiprita me ardhmë edhe me u njoftu pak më shumë me juve po edhe me ansamblin, duke dëgjuar që është edhe i vetmi. Është një kontribut i jashtëzakonshëm i fëmijëve tan, i trive tan, i arsimtarve, i gjithë qegranit, forinës, gostivarit, që e mban gjallë këtë frymë, që unë do të thoja është edhe një vepër patriotike në këto kohë turbulente të migrimit, të mbash gjallë artin dhe folklorin është mendoj më shumë se patriotizëm. E vërtet, unë veç këto të i pa këto mirënjohje, po e di që pas keni bo punë i jashtëzakonshme. Është krenaria e qegranit, edhe është unë them fëmijëve faqja e bardhë këtij vendi. Sa po është interesimi i fëmijëve dhe trive të qegranit? Është ansambli i vetëm që fëmijët nuk participojnë, nuk paguajnë asgjë dhe gjithë ki mund që është bërë me kontributin e qytetarëve të qegranit, forinës Gostivar, donatorëve që duan këtë punë. Dhe nga njëherë është fati perëndis që ne i realizojmë gjitha këto projekte që është ëndër. Vullneti. Ata shëtisin shumë edhe shëtisin, do më thëmë, pa asnjë të dhënë, asnjë të ardhur, kuptim të paguajnë, apo kështu me radhë. Është herë e parë që vini këtu, edhe s'keni bërë gabim sepse është një vend që ka një traditë, ka një mozaik të Kosovës të brendë. Ju e keni ditën keni kaluar në parkun Kosova, në sheshin Kosova, që personifikimi një ngjarje historike dhe ne kemi ruajtur me dinjitet atë krenari dhe atë situatë, keni vizituar dhe varezat sigurisht. Ne duam ato vareza kosovare kanë mbetur tu si një kujtimi një kohë të rëmbyshme, një kohë shumë trishtueshme. Ju këtu keni edhe dekoratën e kryetarit në më thanë presidentit Kosovës, Hashim Thaçi, që ka dhënë banorëve të Kosovës, urdhë lirisë që dhënë në vitin 2019 me rastin e 20 vjetorit të organizimit të manifestimit për kampin e Qegranit. Për kontributin e jashtëzakonshëm në strehimin e vëllezërve dhe motrave nga Kosova gjatë vitit të luftës 1998-99. Ka qenë një ndjesie e çuditshme, ka qenë edhe momente trishtuese, edhe momente krenari. E mundu gjithë fshatit të jemi bashkë në momente, bile për fat interesant, 6-7 muaj kanë kaluar, aty nuk ka pas një zang. Tu kanë qenë 50.000, 10.000 fshat, 60.000, dhe më kujtohet që ne nuk mundshim të gjejmë familjarët tonë në punë sepse bojështë një rëmuje madhe, 4-5 Qegran brenda në Qegran, më thonë biti qyteti vogël, dhe kështu që besoni ato muajt kanë qenë muajt që i maj mend deri në vdekje, kanë qenë muajt shumë interesant, fati i madh, erdh kohë e lirisë, u çlirua dhe u kthim mirë, që ndosh majnë akoma kujtimet, po normalisht gjenerate reja, mirë që se majnë mend, më mirë ne ta majnë mend, se ka qenë një dhimbje, nuk ka qenë momentet leta. Një falemderoj shumë, ishte kënaqësi e imja që me ardhë këto edhe mu njoftu paka shumë edhe me këto ngjarje edhe historike, po edhe me suksesin e shoqata kulturore në fund, desha që t'ju dhuroj një dhuratë të vogël. Është një dhuratë e vogël shumë, por ne kemi përbosh në Qegran, misafiri nuk guxon dalë nga shtëpia pa një dhuratë. Ue. Një dhuratë edhe faleminderit shumë. Besoj që do të jetë kujtimi i bukur edhe për ju. Ue. Kto se prita në fakt. Kurish komuna e Gostivarit, ne jemi të komunës Gostivarit, i keni një suvenir të vogël. Shumë, shumë faleminderit. Një palë qorape të bukura punime dore, nga zona e Malit Thatë, nga pjesa Korit, Gurgurnit, Sellarev, në zonë etnografike e veçantë, që merret dikur janë marrë vetëm me kështu punime interesante. Keni edhe disa suvenire të vogla të zonë. Shumë faleminderit. Në televizion, le pa fjalë për këtë çast. Redaksia, atje do keni mundësi që... Pas kanë me kona ta gjelos pak. Tani unë kam përbosh është Rudina Fes, dime 23, të këzoni dhuratat. Shumë faleminderit. Mi se keni ardhë që gronë, beso që keni kalu me. Gjithqysh, faleminderit shumë për mikpritjen edhe për zemërgjërsinë e tregume. Kur të doni, urdhëroni për sërë.